Përshëndetje të respektuar. Kjo është videoja e tretë që po e ndaj me ju në lidhje me më të rejat në Gaza, Palestinë dhe në lindjen e mesme. Në videon e parë pardje, nëse nuk gabohem, kam folë për atmosferën e zymt të krijuar brenda seancës së Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ku një pjesë e madhe e vendeve antare në OKB, në përmes delegacioneve të tyre prezente aty, ja kthyen shpindën Netanyahut rrjedhimisht Izraelit. Atë bot, në atë video, e kam shpjeguar edhe faktin e pamohueshëm se atë që e ka bërë kryeministri i tanishëm Izraelit për shtetin e vet dhe për popullin e vet, nuk e ka bërë askush në ma tepër se 100 a 200 vjetët e fundit. E ka dëmtuar dhe shkallmuar parasyrit të botës si askush tjetër, mbase as si në luftën e dytë botnore. Sot do të flas apo do të preku këndin e tretë të këtij trekançi masakër që po i përgatitet palestinezëve, më saktë Gazës. Fjala është për planin e paqes së Donald Trump. Çka i parapriu këtij plani, çka ka në këtë plan dhe cilat janë implikimet apo pasojat e tij në të ardhmen e palestinezëve dhe të rajonit në përgjithësi. Pra, kjo është tema e sotme ku do të mundohem të ndërthuri këto tri kënde të këtij trikënçi për të pa se çfarë qenë është përgatitur, çfarë është shkruar aty dhe çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Që në start detyrohem të pranoj para juve këto, se është shumë vështirë me gjetë fjalë adekuate për ta shpjeguar tragedinë palestineze. Më shumë se njëherë kam thënë se historia do të jetë e detyruar në të ardhmen të gjejë terminologji të reja për ta përshkruar gjenocidin dhe luftën e përgjakshme, e papar në historinë e njerëzimit që e bëri Izraeli mbi palestinezët, sidomos në Gaza. Është vështirë me gjetë fjalë, me 10.000 bomba të hedhura mbi kokat e palestinezëve. Më shumë janë përdor bomba e raketa e barot mbi Gaza sesa në luftën e dytë botërore. 85% e Gazës është bërë rrafsh me tokë dhe është ndruar në një vend të pabanuar. 65.000 viktima të vrarë, shumica prej tyre gra dhe fëmijë. Mbi 180.000 të plagosur, shumica prej tyre gra, fëmijë dhe pleq. Mbi 20.000 të mbetur, të shkrumbuar e masakruar në ngarmadhat të cilat i shkaktonin raketat, bombat dhe aeroplanet e Izraelit, me 10.000 të tjerë të sëmur, ndërsa duke e pritur vdekjen nga uria dhe etja, janë edhe me 10.000 të tjerë fëmijë, gra, pleq dhe të tjerë. Në këtë gjendje që është edhe më tragjike se çdo gjë tjetër që ka ndodhur, njerëzit po e presin vdekjen jo vetëm nga uria dhe etja, por edhe nga mungesa e mjekëve që do të duhej të trajtonin, nga mungesa e barnave dhe ekuipmenteve të tjera mjekësore për të cilat aq shumë ka nevojë sot populli palestinez në Gaza. Dhe në fund, atë që nuk arritën ta bëjnë me anën e zjarrit, bombave, barotit e gjenocidit dhe masakrave, sot po mundohen të bëjnë me letra mbi tavolinë. Duke mos arritur asnjë nga objektivat e paraqitura më parë, Izraeli, më saktë
administrata e Netanyahut dhe makineria ushtarake e tij së bashku me Sheban u ullën në tavolin dhe e hedhen një opcion se ndoshta ky do t'i arrin objektivat e tyre. Dhe ajo është zhdukja e Gazës nga harta gjeografike dhe mundësisht zhdukja fizike e popullit palestinez në Gaza. Ky plan, nëse e shikon dhe e krahason me plane dhe marrëveshje të tjera të cilat janë bërë përgjatë historisë prej shekullit 20 e këndej, a unë ju kam thënë se jam i pasionuar me i lexuar nenët marrëveshjet ndërkombëtare, çka u paraprin atyre marrëveshjeve, si bëhen marrëveshjet, tendosjet mes palëve derisa i shkruajnë marrëveshjet dhe më pastaj fuqia implementuese e atyre marrëveshjeve, përqindja e dështimit të asaj që shkruhet në marrëveshje. Bazuar në këtë përvojtimin, planin e paqes së Donald Trump, që ende nuk është marrëveshje, do ta kisha krahasuar më së miri me planin e paqes së paramarrëveshjes së Sivres në Paris, në vitin 1921, që ishte makabër për popullin turk dhe për Turqinë, pasardhëse e perandorisë osmane. Bile mund të themi se krahasuar me këtë që po ndodh tani, megjithëse ishte makabër plani i paqes i marrëveshjes së Sivres, në marrëveshjen e Sivres në tavolin aty ishte prezent delegacioni i Turqisë, edhe pse nuk dëgjohej fare zëri i tyre, kërkesat e tyre, përpjekjet e tyre për ta shpëtuar atë dheun e tyre, megjithatë ata ishin prezent. Ndërsa tani, plani i paqes i propozuar nga Donald Trump nuk merr parasysh as pak ekzistencën e njerëzve që palestinez që do të duhej të konsultoheshin, të trajtoheshin, të pyeteshin apo të merreshin dhe të bënin së bashku ndonjë opcion paqeje për ndaljen e gjenocidit mbi popullin palestinez. E shikon këtë plan tani, e shikon, përveç që pala palestineze nuk është aty fare, përveç që udhëheci i këtij organizimi dhe të ardhmen do të jetë Donald Trump, presidenti i një shteti që e ndihmoi, e financoi, e ngopi me armatim sa i nevojitej Izraelit, përveç që presidenti i këtij shteti është aty, sipas planit të paqes për administrator në Gaza do të vijë njeriu i cili në lindjen e mesme konsiderohet prej njerëzve, mos e them njeriu, por prej njerëzve më të urryer në 100 vjetët e fundit. Dhe ai është ish kryeministri i Britanisë Tony Blair. Pse është i urryer? Sepse Tony Blair akuzohet apo e kishte vendosur që të jetë avangardisti kryesor për shkatërimin e Irakut. Dhe Irakun e ndan në 3 pjesë më pastaj, e shkretuan Irakun, e vjedhen Irakun kush sa mundi e çka mundi dhe e kanë sjellur në një pikë ku sot parat e Irakut, shitja e naftës e Irakut dhe çdo gjë që ka të bëjë me ekonominë dhe të ardhmen e Irakut nënshkruhet sipas interesave të Washingtonit në zyret e Washingtonit. Ky njeri pra, Tony Blair, do të jetë zëvendësi i Donald Trump në Gaza dhe për palestinezët. Para do dite, nëse ju kujtohet, u bën një takim, i kemi pa do video interesante, as pak protokolare, qëndrime protokolare, një takim midis Charlesit të Britanisë dhe Donald Trump.
me sa po duket, bazuar në përvojën time të leximit të historisë, e sidomos të lindjes së mesme, ai takim i princit Charles Ambreta çka është tani me Donald Trump pas ka qenë fjala përfundimtare e rikonfigurimit të lindjes së mesme dhe shfarosjes së Gazës, njëjtë siç kanë vepruar më parë fuqitë koloniale me Gazën, me palestinezët dhe me lindjen e mesme. Dua të ju rikujtoj këto një fakt, ta quaj të dhimbshëm sërish. Për gjatë kohës kur po zhvillohej ajo mbledhja e kombeve të bashkuara, ato mrena 2-3 ditëve u pa një takim i Donald Trump me liderët arab për rreth, sikur ministrat të tij dhe sikur zëvendës i tij, presidenti i Turqisë Erdogan në krahun e djathtë të Trump. Shkruhet, mund të gjendet në media serioze, se atë ditë Donald Trump ja paskash paraqitur hedhur përpara ato 20 pikat e planit, i cili deri në atë kohë ende nuk ishte bërë publik. Pra arabët, në mesin e tyre edhe turqit, edhe Turqia e pas kanë ditur se çfarë është duke u përgatitur, apo çfarë qenë është përgatitur nëpërmes këtij plani. Dhe askush nga këta lider arab e as i Turqisë nuk bëzani që ta hedhë në media, në publik, se është duke ndodhur një tragedi edhe më e madhe se deri më tani në Gaza. E ajo tragedi më e madhe se vdekja shfarosja a ka, por më e madhe, tragedi më e madhe për të ardhmen e Gazës, se aty është duke u punuar për atë që do ta dëgjoni tani, teksa i përmendi pikat e planit të Donald Trump e vende duke i analizuar aty. Dje e përmenda një hartë e cila ka dalë së bashku me atë plan, harta e Gazës, një vijë e kaltërt blu, pastaj e verdh, pastaj e kuqe, pastaj ato vija që tregojnë kufit e një shteti me shtetin tjetër. Vija e kuqe tregon aty, si pas shpjegimeve që e mbë, forcat izraelite prezente tani në Gaza. Vija e verdh se ku do të tërhiqen në etapën e parë, vija e kuqe ku do të tërhiqen në etapën e dytë, dhe vija e tretë pastaj ku dhe nga kush do të jetë e rrethuar, e ngulfatur dhe e vazhduar së qenuri si një kamp përqendrimi i hapur, siç është quajtur Gaza prej vitit 1978. Gaza në fakt ka qenë një burg i hapur, ka qenë një vend përqendrimi për palestinezët. Për këtë arsye miq, ndoshta nuk ju ka shkuar ndërmend të pyetni pse u ndërva e kombeve të bashkuara, ai divizioni për refugjat i kombeve të bashkuara në Palestinë, pse ai ka qenë organi ta quaj më i zëshëm dhe është marrë më së shumti me fatin e Gazës dhe palestinezëve. Sepse miq, palestinezët sot njihen si popull refugjat. Vetëm organizata e refugjatëve e kombeve të bashkuara e ka pas ingerencën dhe fuqinë juridike të veproj për ndihmë dhe ato evidemente dhe aktivitete e punë të tjera që kanë pas të bëjnë me palestinezët. Muhammed El Ghazali, një prej dietarëve të njohur të Azhari Sherifit, e kujtoj kur isha student
në Egjipt, në Azhar të Egjiptit, Allahu e ruajt këtë shkëndi, këtë kandil diturie në botën islame, me gjithë që po tentohet të shkilet dhe të ngulfatet emri dhe autoriteti dhe pesha e tij në botën islame për shkak të ndasive sektare, e sidomos pas mugullimit dhe daljes në pa, edhe si lëvizje politike mbasi, për të qenurit lëvizje fetare e vehabizmit. Muhammed El Ghazali, pra nga ky Azhar, atë bot e mbaj men pa t'i thënë, kthehuni vetvetes, kthehuni Zotit dhe Islamit tuaj, se për ndryshe do të shndroheni në refugjat në vendet e tuaja. Do të shndroheni në refugjat, në Palestines të Gazës, në atë dheun e tyre. Ja paskash qëlluar Muhammed El Ghazali. Ky plan i paqes, me gjithë që u lexua dhe ju dha, përveç liderve arab dhe të Turqis, ju dha edhe Netanyahut, që e shprehi gatishmërinë e tij të pranimit të këtij plani, kishe se ka pa për para, pa ata bashkë e kanë bëhe, si pas interesave shumë serioze të Izraelit, natyrisht, a interesat e Izraelit janë kryekput interesa amerikane, pyetja e cila vazhdimisht shtrohet në përstudime e forume të ndryshme në arenën ndërkombëtare në lidhje me politika ndërkombëtare është se a thua Amerika është duke punuar dhe punon për Izraelin apo Izraeli për Amerikën. Mendimi im personal është, prap e citoj, janë të ndërthurur Amerikanët dhe Izraelitët, SBA-ja dhe Izraeli, sikur mishi me thonin. Interesat e tyre prekun edhe nuanca dhe lëshohen në kohë 400-500 vjetë më parë. Së bashku e kanë rindërtuar këtë shëban. Me gjithate, duhet të shtoj. Me që ndonjëherë po paraqitem dhe po prezentohem si analist, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, i falenderoj ata që më cilësojnë të tillë, duhet të them se Izraeli është ai i cili i shërben interesave amerikane më shumë se amerikanët izraelitëve. Megjithëse që janë të ndërthurur, kur e shikon fuqinë e pakontestueshme dhe të pazëvendësueshme, strategjike, ekonomike, ushtarake të SBA-ve, i bie se Izraeli e luan rolin e ndihmatarit apo të krysit të punëve të SBA-ve në lindjen e mesme. Kthyer aty ku e lash, Netanyahu me njëherë deklaron se unë nuk do të lejoj dhe Izraeli kur nuk do të lejon që të krijohet shteti palestinez aty ku e kërkojnë palestinezët, aq më pak që Kutsi lindor, Jerusalemi lindor të jetë kryeqytet i shtetit palestinez. Nëse plani i paqes nuk e parashe në ndonjë nen edhe krijimin e Palestinës, apo nuk paraqet data, fakte të tjera që japin të shpresohen në krijimin e Palestinës, përveç tërthorazi që përmendet në nenin e 20, se pasi të pjekën kushtet e kneje, që më isha me i kuptua të janë bin 100 vjetë, atëherë do të ulemi dhe do të diskutojmë edhe për mundësin e krijimit të shtetit të Palestinës, shtet të cilin tani edhe Britania, Franca, Kanada, edhe vendet perëndimore e 160 shtetet të botës e kanë njoftë. Izraeli thot jo dhe Amerika para Izraelit dhe pas Izraelit thot jo. Shikuar për mbajtjen e këtij plani,
nëse më lejoni, do t'i lexoj, nëse jo të gjitha, për shkak kohës, është në interesin tuaj që të lexohen dhe të shpjegohen një nga një, nëse jo të gjitha, do t'i lexoj ato që janë t'i quaj më kryesorët. Neni 1.1 e planit të Donald Trump thot, Gaza do të jetë një zonë e deradikalizuar dhe pa terrorizëm, që nuk përbën kërcënim për fqinjet e saj. Që në synin tem i bje se aty nuk do të lejohet të ketë rezistencë e as forca palestineze për mbrojtjen e tokave të tyre në rast të sulmimit nga fqinjet e Gazës. Sepse, si thash edhe në videon e kaluar, me që të respektuar, në lindjen e mesme, çdo rezistencë ndaj pushtimeve të huaja dhe ndaj interesave të huaja, apo ndaj përpjekjeve të huaja për të eksploatuar dhe marë pasuritë e lindjes e mesme, çdo lëvizje rezistente quhet ose konsiderohet për radikalizëm, për ekstremizëm, për islamizëm, për islam politik e terminologji të tjera me të cilat në start parasyrit të botës i paraqesin si diçka që bie ndesh me botën demokratike. Pika e dytë thot, Gaza do të rindërtohet në dobi të popullit të Gazës, do të rindërtohet, jo populli i Gazës të rindërtoj, i cili ka vuajtur më shumë se sa dohet, thuhet pika e dytë. Parafërsisht, afër 2 trilion dollar tani e tutje të arabëve do të ndahen, do të derdhen në rindërtimin e Gazës. Pse mos mendon dikush se do ta rindërton Shebaja apo ata arabët e rindërtuan Kalifornin që u kaplua fatkeqësisht nga ato zjarre të papara në historinë e Amerikës e nuk po e rindërtojnë. Falë Allahut, kanë para, ka para, pasuri të pashtershme, lindje mesme, për këtë arsye mahët e poshtuar, e okupuar, e masakruar vazhdimisht për shkak të mirave që i ka dhe pozitës saj gjeografike. Dua ta përmendi këto një moment që ndëlidhet me këtë, meq. A i mshë Izraeli Katarit para 2 dite, Dohas. Po, cak ishte këta liderët delegacioni palestinez i Hamasit që po ishtin mbledh po bisedon. Por për te i kësaj, atë që nuk e shkruajnë të gjitha mediat, atë që nuk e shohin ndoshta të gjithë, ishte në fakt një goditje Katarit aty për t'ja ndërprer marrëveshjen që e kishte bërë me Turqinë dhe Sirinë për përfitime, investime dhe të ngjashme mbi 1 trilion dollar në rindërtimin e Sirisë. Duke i bërë me dije Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, megjithëse që mik i dhanë me triliona dollar Donald Trumpit, duke i bërë me dije se këta të cilët duhet të rindërtojnë dhe të përfitojnë nga rindërtimi, nuk duhet të jenë turqit, por duhet të jemi ne të zotët e lindjes së mesme. Neni i tretë thot se nëse të dyja palët bien dakord me këtë propozim, lufta do të përfundoj me njëherë. Forcat izraelite do të tërhiqen në vijen e rënë dakord për të përgatitur për lirimin e pengjeve. Në vijen e rënë dakord nga kush? Nga Izraeli dhe Amerika. Përse? Neni shumë bukur e thët, ata që din me i shpjegue kushtetutat e këto marrëveshje e marrin ve shumë mirë se çfarë don të thët fjalia plotësuese e fjalisë paraprake. Pra,
do të nëse kjo arrihet kështu, për arsye për të përgatitur lirimi i pengjeve. Gjatë kësaj kohe, thët Neni 3, të gjitha operacionet ushtarake, përfshirë bombardimet ajrore dhe të artillerisë, do të pezullohen dhe linjat e betejës do të mbeten të ngrira derisa të përmbushen kushtet për tërheqjen e plot në faza. Do të mbetin të ngrira, nuk po thët do të ndalet lufta, por do të mbetin të ngrira, nëse ka nevojë të intervenohet sërish. Neni i 4, brenda 72 orëve, nga pranimi publik i kësaj marrëveshje nga Izraeli, të gjithë pengjet të gjallë dhe të vdekur do të kthehen, e që është një ndër pikat, lirimi i pengjve dhe i të burgosurve është një ndër pikat më nevralgjike miq dhe më të dhimbshme për popullin palestinez, sepse janë me 10.000 palestinez që mbahen në burgjet e Izraelit që 40 vite e më tepër. 250 diçka janë të dënuar për jetëshëm. Ndërta është edhe Berguthi të cilën e përmenda dje dhe i cili nëse lirohet do të kishte qenë emri më adekuat për udhëheqjen e palestinezve nëse u alejojnë palestinezve që ata ta udhëheqen vetveten. Janë me qindra fëmijë në moshën 14 vjeçare që mbahen në burgjet e Izraelit. Janë me dishka mbi 2000 gra që mbahen të burgosura dhe të tjeret. Shuma e të burgosurve të thënë zyrtarisht është aty midis 17.000 dhe 20.000 palestinez të burgosur atje. Pra, nëse arrihen marrëveshja, do të shkëmbehen pengjet dhe të burgosurit. Neni 5 thot, pasi të lirohen të gjitha pengjet, Izraeli do të liroj 250 të burgosur të përjetshëm, plus 1700 banor të Gazës që janë burgosur pas 7 tetorit 2023, duke përfshirë edhe të gjitha gratë dhe fëmijët e burgosur gjatë kësaj kohe. Për çdo peng izraelit i cili lirohet aty, Izraeli do të liroj 15 banor të Gazës që janë të vdekur dhe mbahen të vdekur në për burgjet dhe vendet adekuate ku i mbajnë të vdekurit palestinez në Izrael. Pika 6. Pasi të kthehen të gjitha pengjet, antarët e Hamasit do të angazhohen për bashkëjetesë paqësore dhe për çmendimin e armëve të tyre, dhe nëse bëjnë këtë, ata do të amnistohen. Antarëve të Hamasit që dëshirojnë të largohen nga Gaza, do të sigurohet kalim i sigurt për në vendet të cilat paraqesin gatishmëri të presin. 7. Pas pranimit të kësaj marrëveshje, ndihma e plot do të dërgohet menjëherë në rripin e Gazës. Minimumi sasitë e ndihmës do të jenë në përputhje me atë që përfshihej në marrëveshjen e 19 janarit të 2025, të cilën e qiti prej lojës Izraeli në lidhje me ndihmën humanitare, duke përfshi edhe rehabilitimin e infrastrukturës, ujit, energjisë elektrike dhe kanalizimeve. 8. Vazhdon hala 7 që po. Hyrja dhe shpërndarja e ndihmave në rripën e Gazës do të vazhdoj, pa ndërhyrje nga të dy palët, përmes kombeve të bashkuara dhe agjensive të saj prezente atje. Gjithashtu, përmes gjysmës së kuqe, pastaj përveç institucioneve të tjera ndërkombëtare që nuk janë të lidhura në asnjë mënyrë me asnjërin palë ndërluftuesje. Hapja e pikës së kalimit në Rafah
në të dyja drejtimet do të nënshtrohet të njëjtit mekanizëm të zbatuar sipas marrëveshjes së 19 janarit 2025. Gaza do të qeveriset në qeverisjen e përkohshme kalimtare të një komiteti palestines teknokratik dhe apolitik përgjegjës për ofrimin e funksionimit të përditshëm të shërbimeve publike dhe komunale për njerëzit në Gaza. Ky komitet do të përbëhet nga palestines të kualifikuar dhe ekspert ndërkombëtar me mbikëqyrje direkte nga një organ i ri ndërkombëtar kalimtar që quhet Bordi i Paqes dhe i cili do të drejtohet dhe do të kryesohet nga presidenti Donald Trump. Ky Bord i Paqes do të ketë edhe antar të tjerë dhe krerë shtetësh që do të shpallen më vonë, përfshi edhe kryeministrin Tony Blair. Ky organ do të përcaktoj kornizën dhe do të trajtoj fondet për ndërtimin e Gazës deri në kohën kur autoriteti palestines të ketë përfunduar programin e tij të reformave, siç përshkruhet në propozime të ndryshme, duke përfshi planin e paqes së Donald Trump. Udhëzimi dhe propozimi saudito-francez mund të merret përsëri në diskutim në lidhje me kontrollin e Gazës në mënyrë të sigurt dhe më efektive. Ky organ do të përdor standardet më të mira ndërkombëtare për të krijuar një qeverisje moderne dhe efikase që i shërben popullit të Gazës dhe është i favorshëm për tërheqjen e investimeve. Një plan zhvillimi ekonomik i Trump për të rindërtuar dhe fuqizuar Gazën do të krijohet duke mbledhur një panel ekspertësh që kanë ndihmuar në lindjen e disa prej qyteteve moderne mrekulluese në lindjen e mesme. Shumë propozime të menduara mirë për investime dhe ide emocionuese zhvillimi janë hartuar nga grupe ndërkombëtare me qëllime të mira dhe do të merren në konsiderat për të sintetizuar kornizat e sigurisë dhe të qeverisjes për të tërhequr dhe lehtësuar këto investime edhe më shumë. Thjesht një farë Dubai apo një farë Las Vegasi, ku përveç të tjerave dhe të mirave mund të ketë edhe kumarhane dhe bastore e gjëra të tjera, siç janë edhe në Las Vegas. Udhëheqësit në lindjen e mesme dhe Evropë mirëpresim planin e paqes së Trump për Gazën. Vazhdon Dheqi. Plani i Trump për Gazën është një hap i rëndësishëm, por fillimisht përballet me pengesa themelore. 11 do të krijohet një zonë ekonomike speciale me tarifa dhe norma akcesi të preferuara që do të negociohen me vendet pjesëmarrëse në ndërtimin e Gazës. Askush nuk do të detyrohet të largohet nga Gaza. Përkohësisht ka rënë opsioni i dëbimit të palestinezëve nga aty dhe ata që dëshirojnë të largohen do të jenë të lirë të bëjnë atë dhe të lirë të kthehen më pastaj. Ne, thot Neni i 12, do të inkurajojmë njerëzit të qëndrojnë dhe do të ofrojmë atyre mundësinë për të ndërtuar një Gazë më të mirë. Hamasi 13, Hamasi dhe fraksione tjera bien dakord të mos kenë asnjë rol në qeverisjen e Gazës, drejt për drejt, tërthorazi ose me asnjë formë tjetër. E gjithë infrastruktura ushtarake, terroriste dhe ofenzive, duke përfshirë tunelet dhe objektet e prodhimit të armëve, do të shkatërrohen dhe nuk do të lejohen të rindërtohen më. Do të ketë një proces demilitarizimi i Gazës në mbikëqyrjen të dakorduar të çmontim
në mbikëqyrjen e monitoruzve të pavarur, i cili do të përfshijë vendosjen e armëve përgjithmonë jashtë përdorimit përmes një procesi të dakorduar të çmontimit dhe të mbështetur nga një program, riblerjeje dhe riintegrimi i financuar ndërkombëtarisht, i verifikuar plotësisht nga monitoruesit e pavarur. Gaza e re do të jetë plotësisht e përkushtuar për ndërtimin e një ekonomie të begatë dhe një bashkëjetese paqësore me fësinjet e saj. Partnerët rajonal, a thash në fillim, edhe në status, ka shtete të cilat i kanë lider shtetësh arabe që i kanë pas hund mrena aty, teksa është përpiluar ky plan nga Netanyahu dhe Trump. Partnerët rajonal do të japin një garanci për të siguruar që Hamasi dhe fraksionet e tyre të përmbushin detyrimet e tyre dhe që Gaza e re të mos paraqes kërcënim për fqinjet ose për popullin e saj. 15. Shtetet e Bashkuara do të punojnë me partner arab dhe ndërkombëtar për të zhvilluar një forcë të përkohshme ndërkombëtare të stabilitetit, ISF, ISF, për të vendosur menjëherë në Gaza. ISF-ja do të trajnoj dhe ofroj mbështetje për forcat policore palestineze të verifikuara në Gaza dhe do të konsultohet me Jordanin dhe Egjiptin që kanë përvojë të gjerë në këtë fushë. Kishë bëmë këtë edhe Kosova. Kjo forcë do të jetë zgjedhja afatgjate e sigurisë së brendshme. ISF-ja do të punoj bashkërisht me Izraelin dhe Egjiptin për të ndihmuar në sigurimin e zonave kufitare, së bashku me forcat policore palestineze të trajnuara rishtëse. Është thelbësore, vazhdon Neni 15, të parandalohet hyrja e municioneve në Gaza dhe të lecohet rrjedha e shpejt dhe e sigurt e mallrave për të rindërtuar dhe rigjallëruar Gaza. Një mekanizëm de konflikti do të miratohet nga palët. Ka dalë bisedon kom drejt me pije kafe pak ose çaj. Jo pe aty kafe e cigare knaço, e unë hiq, thash ade pak ta, se dhja e dini, kafen e pi në bardak qajit. Edhe kjo më ka met prej kohës kur kam qenë Egjipt, student, kush ka pas atëherë pare me ble fingjana, e prej atëherit edhe sot e kësaj dite veç ku s'kam qare, në restorane ku qka i dikun musafir si Jabanxhi, për ndryshe në shpitem edhe ata që më njofin, ma qesin në bardak. Vazhdojmë Neni i 16. Izraeli nuk do të pushtoj ose aneksoj Gazën, ndërsa forcat mbrojtëse izraelite, ushtarake, ushtria, vendosin kontrolin dhe stabilitetin, forcat e mbrojtje izraelite IDF, e para ke ISF, tash IDF, do të tërhiqen bazuar në standardet, momentet dhe afatet kohore të lidhura me demilitarizimin që do të bien dakord midis IDF-s, ISF-s, garantuesve dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me objektivet e një Gaze të sigurt që nuk përbën kërcënim më për Izraelin, për Egjiptin e as për qytetarët e vetë. 17. Në rast se Hamasi, për i lexoj krejt se erdha, në rast se Hamasi vonon ose refuzon këtë propozim, si më sipër, përfshir operacionin e ndihmës në shkallë të gjerë, do të vazhdoj që në zonat pa terror të dorëzuara nga IDF dhe ISF. Shqiqani, nëse vonon, aso e refuzon, aso e bën në i farë këfin të Hamasi, Izraeli do të ndërmer këtë. Por askun nuk përmendet në marrëveshje nëse një gjë të tillë e bën eventualisht Izraeli apo ndonjë vend tjetër. 18. Do të vendoset një proces dialogu ndërfetar bazuar në vlerat e tolerancës, sudi që s'ka pas tolerancë në Gaza. Po aty në përkisha jenë duhe falë namazin,
e kishat e shkatruara në për xhamia që kanë mbetur, nëse kanë mbetur në një i bojnë ritualet të krishterët. Ajo harmonia, toleranca ndërfetare të palestinezët është e njohur në botë, dhe për ju një informacion nëse nuk e keni ditë. Palestinezët janë populli më i arsimuar në mesin e 400 milion arabëve, pas tyre vinë sirianët e egjiptasët, e tani këta të gjirit persik, Arabi Saudite, këta janë që 4-50 vjetë tek ne, me që edhe si shtete janë të reja, kështu mos këtë shkuptohem, por palestinezët janë populli më i arsimuar në ndër arabët dhe ndër popujt më të arsimuar në botë për nga përqindja. Ndër më të arsimuarit. Në rrafshin e arsimimit dhe shkollimit të femnës, palestinezët konsiderohen të dytët në botë. Vazhdojmë. Do të vendoset një proces të mëdhtë, dialogun ndërfetar, bazuar në vlerat e tolerancës dhe bashkëjetesës paqësore, për të provuar të ndryshoj mentalitetin dhe narrativat e palestinezëve dhe izraelitëve, duke theksuar përfitimet që mund të nxiren nga paqja. Para se ta them 19 edhe 20, meq ai një të e po se ka pak frymë të marrëveshjes së Washingtonit. Pra, nuanca ekonomike mirët për bazë, pasi që militarizohet e t'i dorëzojnë armë të kejte, nuanca ekonomike mirët për bazë për rikrijimin edhe të raporteve fetare, ndërfetare, midis palestinezëve dhe izraelve. Pra, si kur ai vend kishte qeni varfër, e tash me para me josh edhe me i ullën në tryezën e bisedimeve. Njëjtë si marrëveshja e Washingtonit. Nuk dua të them e mirë edhe e keqe, e kam dhënë mendimin tem, por marrëveshjet midis dy kombeve apo shteteve, të cilat janë në konflikt dhe armiqësi patologjike për më shumë se 100 vjet, paraja s'mund t'i bëj me njerë kusheri e vllazni, s'mund t'i pajtoj. Unë mendoj se do të pranojmë që të mos jam pesimist. Mund të ndodh një mrekulli, nëse do Allahu i madhërisëm. Mund të ndodh një mrekulli në Gaza dhe atje. Mund të ndodh. Se çka bëhet nesër Allahu e di, e pastyne edhe ata shka janë të eskicue. E ata pastaj edhe ata tjerë që janë të nejt aty të ishti huntë dhe të marë erka po i skicojnë këto sene. Këta mund e din këta. Megjithatë, ajo që është tash të upohe, jep shumë është pesimiste. Nuk ka asgjë. Bash asgjë. Marrëveshje të ngjashme, përpjekje të ngjashme, marrëveshje e Oslos, deklarata e Madridit, pastaj e Spanjës, pastaj e Parisit, pastaj ka pas përpjekje marrëveshje, të gjitha kanë rënë në ujë. Një gjë mund ta qetësoj situatën aty, me shumë të respektuar. Vetëm vendosja që të krijohet shteti palestinez. Nëse në këto 20 pika nuk përmendet askon krimi i shtetit palestinez, kjo çka është tani, sipas një numri jo të vogël të analistëve dhe ekspertëve të lindjes së mesme, është i përngjet sikur ndaljes urgjente të luftës Iran-Izrael. U pa se Irani do me kall Izraelin. Ja kalli bazat ushtarake të aviacionit, aeroportet, portet e Izraelit dhe ndërhyni Amerika dhe ndalje. Kjo marrëveshje, sipas kësaj grupe të ekspertëve, shihet si një ndërhyrje kirurgjikale si me skalper, rënjen definitive të Izraelit. Flota Sumudviç nesër ndoshta mbërrin aty, pritën ngjarje të mëdha, mos them makabër. Izraeli ka thonë nuk i lejoj me hy, ndërsa këta kanë thonë të vdekur atë gjallë këna me hyje.
kena me i ndalë dislokue anijet e tona në portet e Gazës, kena me e thyje blokimin, se çfarë ndodh, Allahu alem, Allahu i ruajt ata shpirt mirë, prej 47 shteteve të botës janë duke shkue. Në ato anije, 50 anije, janë afer 500 qytetarë të botës, njerëz në plot kuptimin e fjales. Shqiptar jo. As pe i Kosovës, as pe i Macedonisë, as pe i Shqipërisë, dështë as kanë një ose se dije. Për shka po, ke Amerikan, ke Japonez, ke Iranian, ke Turq, mas shumë të një 56 do këtë janë Turq, ke Britanek, Francez, Spanjol, Portugez, Grek, Amerikan, Kanadez, Brazilit, pej shteteve kryesore të botës, ndërsa me qindra të tjerë janë lanën në pritje pas kësaj ekspedite që të shkojnë edhe të tjeret. Pra, nëse nuk ka shtet palestinez aty, atëre unë me plot kuptimin e fjales e lexoj. Këtë plan, se është një mashtrim i hapur për ti qitur palestinezet para targetit të fundit dhe për t'i goditur përjetësisht. Largimin e tyre, e fillimisht largimin nga dora e tyre të dheut të Gazës. Po bohen marrëveshje për Gazën, gazavitet palestinezet nuk merren në konsiderat hiç. Kërkohet që autoriteti palestinez ka në bregun perëndimor të përfundon se ekzistuari, të zgjidhen palestinezat Amerikës atë Izraelit, ku me di se çfarë palestinez për administrimin e situatës aty, njerëzit të cilët për dekada të tëra kanë dhënë gjyshërit e babalarët e evlat të tyre, nuk do të miren në konsiderat, njerëzit të cilët i kanë kontribua rezistencës, hoxhallarët, priftrinjët, akademikët, të gjithë ata që kanë qenë në të pajtushëm, apo e kanë frymzuar rezistencën palestineze, s'po flas vetëm për Hamasin, edhe për OQP-n, edhe për organizmat e tjerë rezistent palestinez, asnjë prej këtyne nuk do të pranohet më të jetë pjesëmarrës i udhëheqjes së Gazës dhe Palestinës. Do të sjellen njerëz krejtësisht tjerë, sikur neve në Kosovë, Allahi mos thasht, e Allahit hamd që nuk ka ndodhur, njerëzit të cilët për dekada kanë luftuar kundër Serbisë, e kanë marrë të frymzuar shqiptarizmën ndër shqiptarët, kanë dhënë jetë e ymër në përburgje, kanë humbë fëmijë të ardhmërit e tyre, e kanë vdek pastaj edhe e janë plagosur në luftën e UÇK-s, të gjithë kjo plejad akademikësh, e frymzuesish, e mësuesish, e patriotësh, e luftëtar, e të plagosur e familjar të tyre, të kishin qitë prej lojës. Me i prue disa shqiptar tjerë të cilës kanë marrë erë në atë që është duke u zhvilluar si luftë shqiptare për çlirimin nga Serbia. Një gjë e tillë është duke ndodhur në Gaza. Neni i 19, ndërtimi i Gazës përparon dhe kur programi i reformës së AP-s të zbatohet me besnikëri, kushtet më në fund mund të jenë të përshtatshme për një vend dhe për një rrugë të besueshme drejt vendosjes së shtetësisë palestineze, të cilën ne e njohim si aspirat të popullit palestinez. Dhe 20 shtetet e bashkuara do të krijojnë një dialog midis Izraelit dhe palestinezëve për të rënë dakord mbi një horizont politik për bashkëjetesë paqësore dhe të begat. Ky plan miq nga një serioz, mos të që ky po thet për turqit, jo, nga një serioz, është cilësuar si një pushtim, masakër që po e ribën Izraeli së bashku me shtetet e bashkuara të Amerikës.
Pra një kujdestari amerikanë ndërkombëtare, një delegitimizim dhe fshirje e identitetit palestinez, e frymës palestineze, e asaj patriotizmës palestineze dhe natyrisht eliminimin përfundimtar të rezistencës palestineze në bregun perëndimor dhe në rripin e Gazës. Megjithatë miq, duke dashur me e përfunduar. Kjo është ajo shka unë personalisht dhe njerë si unë e shohim situatën e tanishme dhe bërthamën për mbajtjen e këtij plani. Megjithatë, qohët dikush dhe më pyet, po bezotni, po flet në video vlla kafën, po pi kafe për para, po çka me bon këtë rast? Po, e kisha dhënë përgjigjen. Hamasi duhet të militarizohet. Hamasi duhet të dëgjoj zërin që është duke prek veshin palestinez, se ndoshta Allahu i madhërisht, pikërisht, sikur që ndodhi me ne, pikërisht në përmes Washingtonit dhe shtëpisë së bardhë dhe Donald Trump kësaj radhe, sikur Bill Clinton me neve, ndoshta ka ardhur dita e shpëtimit të tyre. Hamasi do t'i dorëzoj armët, do të isha përgjigjur kategorikisht në rastin konkret. Lufta do të ndalet. Do të ndalet vdekja e vazhdueshme, bombardimet, do të fillohet lufta, duke i bërë me dije ata atje për cilët po flas, dhe juve të cilët po më dëgjoni, se problemet e Izraelit nuk janë ato më të mëdha gjatë luftës me qindra miliarda dollar të harxhuar me mira ushtar dhe me shndrue Izraelin thuajse një pjesë të madhe të tij, një pjesë të konsiderueshme të tij të pabanueshëm. Luftë kundër palestinezëve, luftë kundër Iranit, luftë kundër Libanit, Irakut, Sudanit, Tunisit, Jemenit, Sirijës, tash të dasht me hien luftë edhe me Turqien. Ai popull që po e lëshon atë vend, e që po ik pe aty, dhe me mujt ikin ma shumë se gjysa, që është shkatruar me qindra minja, 240.000 ushtar dhe civil palestinez janë duke u trajtuar psikikisht dhe duke marrë trajtime të psikolog të ndryshëm. 240.000 të tillë, me mira të plagosur. Çfarë i ka ndodhur? Nuk është ma e madhja e keqe e Izraelit kjo që ka ndodhur deri më tani. Të këqijat për Izraelin do të fillojnë pas përfundimit të luftës. Rindërtimi, sigurimet shëndetësore, dëmet të cilat ju kanë bë, mashtrimet të cilat ju kanë bë qytetarëve të Palestinës, ku është ai Izrael i madh për të cilën ti folshe se na thot edhe Tevrati, edhe Talmudi, edhe Allahu i madhërisht. Ku është ai Izrael i madh për të cilin ne kënduam për dekada të tëra? Dhe, duke e përfunduar temën, goditja e Katarit, vallahi e kum thënë nesrit, po e përsëris apet, goditja e Katarit ka qenë gabimi më i madh strategjik i Netanyahu dhe Izraelit. Kur arabët nga shpërbërja e perandorisë osmane nuk ka qenë më afër të jenë unik se kësaj radhe pas goditjes së Katarit, sepse u pa që edhe Çabia, edhe Kutsi, edhe xhamijat, edhe muslimanët, edhe të krishterët dhe çdo person, jo vetëm çdo shtet në lindjen e mesme, është target i raketave, bombave dhe aeroplanëve izraelit. Andaj u tubuan me u marrë vesh, nuk jenë marrë edhe nuk miren veshlet, por vetëdia arabe, mbas edhe në nivele politike, është krejtësisht tjetër nga ajo që ka ndodhur. Pra, Izraeli me një mënyrë e zgjoi njerëzimin nga xhumi,
e të regoj vetë vetën se kush pas kësh qenë, pse qenë këshin dëbuar, pse të tilë administrata e Netanyahut dhe në të njëjtën kohë ndihmoj në ngritjen e vetdijes, mos them të botës demokratike, po të njerëzimit, të ngjalljes së shpirtit njerëzor, se megjithatë ka njerëz të cilëve ju djeg ajo që është duke ndodhur me palestinezët në Gaza. Pra Hamasi duhet ta kuptoj momentin e tanishëm se nuk është i fuqishëm. Izraeli nuk arriti dot të asgjësoj, si shpremtonte Netanyahu, por nuk është mjaftueshëm i fuqishëm më që nëpërmes kësaj mënyre rezistente të luftoj edhe më shumë me Izraelin. Fuqia është ajo që vendos në marrëdhëniet ndërkombëtare, jo e drejta. Bile ta them më saktë, fuqia ushtarake dhe ekonomike është ajo që vendos edhe për të drejtën në marrëdhëniet ndërkombëtare. Të drejtë të vendosin kanë vetëm ata që kanë fuqinë e mjaftueshme, apo të veçlit të cilët e kanë vigjilencën dhe aftësinë që t'i rrinë afër dhe të mos i hidherojnë kombet dhe shtetet të cilat e kanë fuqinë të vendosin në çdo gjë për vendet dhe kombet e vogla, numerikisht dhe gjeografikisht. Andaj është koha që Hamasi ta harroj të kaluarën dhe t'i reket punës dhe ta dëgjoj zërin e që vije nga Washingtoni, se ndoshta edhe njëre për përsëriti është zëri i arsyes, ndoshta, lealle, Kurani thët, ndoshta është zëri i arsyes dhe një caktim të rthorazi i Allahut të madhreshëm për të shpëtuar nga vdekja totale e palestinezëve. Njëjtë siç ishte zëri i arsyes i Bill Clinton që vendosi për ta shpëtuar kombin shqiptar dhe Kosovën nga fashizmi serb. Deri në videon e radhës, natën e mirë.